2400 meter nærmest. Kjem gjerne hotellin Carlton. Qëto me vizitu. Hoteli bukur. Që këtu është San Moritz kjo liçani, po është ngri. Më dhëmë kështë akon këtu e din. Pamjet bukur e po. Tu që tu nërë të është kjo terase. Kur bëhet koha pak ma e mirë. Kështë restorani. Pra, pak po him këtu ta shofim që është. E bukur këtu jemi në hotelin Carlton San Moritz. Shumë vendi bukur, të pamja nga këti hotelit të liçani San Moritzit. Shumë hoteli i mirë, i shtrajt. Echte gold, jo dhe? Na, e nësë është echte gold. Ishtë sikur gold, kaminë se pas kanë dhesë. Ta dojmë shku me pika një, bajsh? So.